thuhet se bëjnë shumë lek. Edhe kam mendjen vetëm aty dhe kam fjalën për BRICJAPET. Ka shumë rëndësi për ta jeta sociale. Imazhi që unë nxjerr në shoqëri, në jetën time sociale, karriera, dhe duhet patjetër të ngjis këto shkallët e karrierës. Duhet të jem dikush në shoqëri. Nuk mund të jem do kushdo, në lagje, në punë, në qytet. Unë jam dikush dhe duhet patjetër. O zemër, mu më intereson ku është leku, bëllarë, se kam bërë shumë shpenzime, më fetë thash, dhe për momentin jam zero shpirti, dhe për bukë me zisë jemi sa juar. Ta shi, mu më kush pagu e kush të hedhi lek më shumë, atje do shkoju. Më tërë në javë, që të të tërë në javë, që janë 15 banorë, shkon 1200 euro në javë. 1200 euro në javë. Të marrin dënime, mundet mirë shku 600-700. Je i dyshuar, më thamë. Që i dyshuar, më karë. Nuk i thash karë, për dhe... Shumë njerës të pane bëjshëm, po i sho për dalë. Kurva jam është qaj jo me 500 shëmbalë. Ljumi ytë t'i vdekum të unë rrje dhe është t'i qalë. Thëjmë pare si zalli, atë mlej me pare si zalë. Butalë. Në protest nuk dalin, është rrit nafto. Popli pa bu, pa pun, pa si lojtarme, ikën shqiptarë. Gjithë. Nuk ngrën protest, ngrën protest për Big Brother. Petrit, hajde paguj një herë edhe te, jo gjithmonë shokët. Nëse kom pi, e nëse jam dhe, e kom dhe më t'le, me ta shprej e zemër ti e paraje, zemër ti për mu e paraje. Nëse kom pi, o, zoti madhër, qështu vdek life, Allah. What's more important, your friends or money? Ej, është unë sa të farë, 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 a dalim farë, farë, farë. O goca më falë, po të po të marrë dhe njerë, ore, 18.000 lek të reja, po të vjetra, se mos është 180.000 lek? 10.000 lek. 10.000 lek. 1.10, 1.5, 1.2, 1.1. Ok, falim dhe. Ju për 500 euro, po për me konë me miliarda. Po shi lek me djerës bolit me bolik. Hadi ju i zoti, se po patit ju, besej se dëmë një mëni dhe mu. Ti më kumë 200 euro, më i shisha më të. Mos, po shashtë si bolim të dëshin të dypo. Pat një këta. Qa është? Kjo është një piskatore. Është 17.800. Me dhe me këta të mbin vetullat. Të mbin mirë që vjetë. Egjipti është i varfër se ka shumë njerëz. Sa bën një shishe me ujë atje? Se di. 30 cent? Në është. 30 cent bën këtu më rëvullë. Se di jo shqiptarë, unë nuk e di se... 5 cent më... Edhe kërkon 25.000 lekë kujtalin, është porko dio, të me dhe në është halli madhë. Gjëshët mi 7.000 lekë në ujtë drita, jo ushqimet, jo makina, jo matja.